Jemi rikthyer në studio dhe është bërë 3 ditë tashmë në emisionin 7.5 që çdo të hënë në nisjet e emisionit biseda e parë nis me parashikimin e motit për javën. Me mua në studio është bashkëpunëtor që tashmë është mik i emisionit 7.5, Akil Osmani, meteorolog pranë Meteoal. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi Akil që u riktheve edhe këtë javë. Mirë. E kemi kaluar atë të ftohtin e janarit, të më të keqën e janarit? E kemi më të butë këtë javën që vjen apo? Në fakt pritet që kjo javë të jetë relativisht një javë ngrohtë, duke bërë që vlerat minimale kryesisht të variojnë nga minus 4 gradë Celsius dhe në minus 5 gradë Celsius në zonat malore. Nga minus 12 që shkuan javën e kaluar. Po, kemi një rritje si thuash me 7 gradë, le të themi, ndërsa vlerat maksimale dhe ato do të jenë relativisht të ngrohta, duke bërë që të shënojë edhe 15 gradë Celsius, që janë në fakt vlera 2 deri në 3 gradë më të larta se vlerat tipike të muajit janar. Kjo do të jetë situata e përgjithshme. Ndalemi konkretisht se cila ditë, e dita e sotme, se do të jetë në përgjithësi moti? Në fakt, dita e sotme do të jetë kryesisht me kthjellime, do jenë shfaqje gjatorëve të pasdite, do kemi shfaqje të vranësirave, por do jenë vranësira të lehta, nuk do të kemi dhe rreshje në territor. Për sa i përket vlerave termike, ditën e sotme në fakt kemi patur në orët e para të mëngjesit një rënje të lehtë tyre. Për shkak edhe sepse gjatë fundjavës kemi patur dhe rreshje dëbore në zonat malore. Por me zita do të jetë relativisht e ngrohtë duke shënuar vlerën 14 gradë Celsius. E kuptoj. Mirë, dita e martë? Dhe dita e martë vijon të mbetet me kthjellime, do të kemi një rritje, kryesisht rritja do të ndihet më së shumti në vlerat minimale, pasi do të zbresin deri në minus 3 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa vlerat maksimale do të mbeten konstante, do të mbeten të pandryshuara. Mirë, do të kemi diell? Kryesisht në pjesën më të madhe të territorit të vendit? Po, kryesisht në pjesën më të madhe të territorit do të jetë i mbezotëruar nga moti i kthjellët dhe orët të shumta me diell. Mirë, edhe për këtë javë shanset për të pasur dëbor në kryeqytet janë zero. Janë zero. Kush dëshiron në zonat malore? Në zonat malore. Okej, okay, kalojmë te dita e mërkurë. Në fakt, dita e mërkurë do të jetë në vlerat minimale, përsa i përket vlerave termike do të jetë konstante, ndërsa do të ketë një rritje të lehtë me 1 deri në 2 gradë në vlerat maksimale, qytetet të cilat do të shënojnë këto vlera do të jetë qyteti i Lezhës, qyteti i Durrësit, pra do të jenë qytetet përgjatë shtrirjes perëndimore. Ndërsa vlerat minimale shënohen në zonat veri lindore, në qytetin e Pukës, qytetin e Peshkopisë, por edhe në zonat lindore, pasi dihet që zonat lindore në territorin shqiptar janë dhe ato relativisht të ftohta. Do të vazhdojë kështu edhe Entja? Entja e premtja? Po, pritet që edhe ditët e tjera të javës të jenë me mot kryesisht të kthjellët, ndërsa edhe me temperatura që të jenë relativisht tipike në orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes, pasi pritet që të jenë të freskëta, ndërsa vlerat maksimale pritet të kenë një, të themi, anomali të vogël, duke bërë që të jenë 2 deri në 3 gradë më të larta se normalja e muajit janar. Nuk kemi rreshje shiu këtë javë. Jo, nuk pritet të kemi rreshje shiu. Si do të jemi me situatën e erës, e cila javën e kaluar ka qenë problematike dhe, domethënë, gati 10 ditë më parë ka qenë shumë problematike? Në fakt, parametri i erës, e kemi thënë dhe më përpara që është një parametër shumë i ndryshueshëm dhe i vështirë në parashikim, por ne nuk kemi sinjale që të kemi një fuqizim të parametrit e erës. Dita e mërkurë si një rritje të intensitetit të saj duke bërë që të shkojë dhe në 20-25 km në orë në det të hapur, por që duke bërë një dalgëzim 2 balë, kjo nuk do tjetë problematike, pra është një situatë disi normale, nuk është problematike për trafikun të ta. E kuptoj, mirë. Ndërkohë, do më thënë, krasuar edhe me gjithë pjesën tjetër me një parashikim të përgjithshëm që mund të bëjmë përsa përket muajt janar, mund të themi që ato ditët më të ftohta i kemi kaluar, apo e ndës kemi parë gjë akoma? Jo, në fakt, gjatë muajt janar dhe ditët në vijim, pritet që të kemi episode të tjera, afat shkurta me 2 deri në 3 ditë, cilat vlera termike do të bije ndjeshëm, por që gjatë kësa jave nuk kemi, ndërsa për më vonë duhet parë, sepse për të folur më me saktësi, që ose do të kemi apo jo. Mirë, në përgjithësi të pak të ndërri tani që po i afrohemi mesit të muajt, mund të themi që kemi pasur një janar jo shumë të lagësht, por pak të ftoht? Në fakt, po, nuk është se kemi patur një janar vërtet të lagësht, por që 10 ditë që i parë ka qenë relativisht i freskët. Pasi kemi patur vlerat e cilat kanë zbritur dhe në minus 12, që janë vlera dhe në 8 gradë më të urta se vlerat normale të muajt janar.
Ka zona në teritorin e Shqipërisë në të cilën në zonat malore që përmendët pak më parë që pritet që të vazhdojnë rreshtet e dëborës, të cilat mund të jetë situata problematike, mund të jetë me dëndësi të madhe? Jo, në fakt rreshtet e dëborës gjatë kësaj jave nuk pritet të ketë. Fare. Po, por që në zona, do me thënë, në zonat e veçanta, në zonat veri lindore, në zonat e thella malore mund të ketë ndonjë shfaqje të rreshjeve të dëborës, por do të jetë thjesht shfaqje, do të jetë thjesht flok, por jo që të ketë stres, jo që të shtrojë të shtrojë. Mirë, kjo është situata e përgjithshme me ngricat? Në fakt në momentet gjatë mëngjeseve dhe mbrëmjeve të cilat vlera termike në zonat ku zbresin 9-0, atëherë kemi prezencë të ngricave. Por që kjo do të vijë edhe si pasojë e burimeve ujore që mund të ketë në ato zona. Në territore të caktuara. Në territore të caktuara. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05, do takohemi të hënën tjetër. Faleminderit. Dhe shpresojmë që të kemi një javë sa më të mirë, meqense edhe motin do ta kemi të kthjellët këtë javë. Do ndalim në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas me mua në studio të jetë përfaqësuesi i Institutit të Studimeve Politike për një monitorim që i kanë bërë kuvendit të Shqipërisë nga periudha shtator deri në dhjetor të 2019-s për të parë nëse pritshmëritë e qytetarëve shqiptar janë me ato që realisht ndërmerren nga legjislativi shqiptar.